Mateu, kapitulli 10. Dhe Jezusi i thirrri të 12 dishepujt e tij pranë vetes, u dha pushtetin të bëjnë frymërat e ndyra dhe të shërojnë çdo sëmundje, çdo lëngat. Dhe emrat e 12 apostujve janë këta: i pari Simoni, i quajtur Pietër dhe Andrea, vëllai i tij; Jakobi Zebedeu dhe Gjoni, vëllai i tij; Filipi dhe Bartolomeu; Tomaj dhe Mateu ta grambledhësi; Jakobi Alfeu dhe Lebeu, i mbi quajtur Tade; Simon Kananeasi dhe Judi Iskarioti, a i që edhe e trathoj. Këta janë të 12 që Jezus i dërgojnë basi urdëroj duke thanë: mos shkonin ndër pagan dhe mos synin në asin qytet të Samaritanve, por shkonin më tepër të delet e humburat të shtëpisë e Izraelit. Shkonin dhe predikoni duke thanë: mbretëria i qeve u afrua. Shëroni të sëmurët, pastroni lebrozët, gjallni të vdekurit, dëboni demonët, falas morët, falas jepni. Mos grumbulloni jarë, as argjend, as bakër në qesën tuaj, as trasta për udhë, as dypal tunika, as sandale, as shkop, sepse puntori është i denjë për ushqimin e vetë. Po në çfarëdo qytet ose fshat që të hyni, pyetni kush është i denjë në të dhe atij qëndroni derisa të niseni. Dhe kur të hyni në shtëpi, përshëndeteni. Dhe nëse ajo shtëpi është e denjë, le të vi paqja juaj mbi të. Por, nëse nuk është e denjë, paqja juaj le të kthehet te ju. Dhe nëse dikush një kupret dhe nuk i dëgjon fjalët tuaja, duke dalë nga ajo shtëpi ose nga ai qytet, shkundi plurin e këmbëve tuaja. Në të vërtetë po ju them se ditën e gjyqit, për vendin e Sodomës dhe të Gomorës, do të jetë më e lehtë se për atë qytet. Ja, unë po ju dërgoj si dele në mes të ujqerve. Jini pra të mençur si gjarprind dhe të pastër si pëllumbat. Por uni nga njerëzit, sepse do t'ju dorëzojnë sinedrave dhe do t'ju fshikullojnë në sinagogat e tyre. Dhe do t'ju çojnë përpara qeveritarve dhe përpara mbretërve për shkakun tim, si dëshmi për ta dhe paganët. Por kur t'ju dorëzojnë në duart e tyre, mos u shqetësoni si ose çfarë do të flisni, sepse në atë orë do t'ju jepet çfarë duhet të thoni. Sepse nuk jeni ju ata që flasin, por fryma e atit tuaj që flet në ju. Por vëllai do të dorëzoj vëllain në vdekje dhe atit të birin. Dhe bijt do të çojnë kundër prindërve dhe do t'i vrasin. Dhe të gjithë do t'i urrejnë për shkak të emrit tim. Por kush do të duroj deri në fund, ai do të shpëtohet. Por kur do t'ju përndjeki në një qytet, ikni në një tjetër, sepse në të vërtetë ju them se nuk do të përfundoni së përshkuari qytetet e Izraelit, derisa të vi biri njeriu. Dishepulli nuk është mbi mësuesin, as shërbëtori mbi të Zotin. I mjafton dishepullit të bëhet si mësuesi i tij dhe shërbëtori si i Zotit. Nëse zotrinë e shtëpisë quajtën Belzebub, aq më tepër do t'i quajnë ashtu ata të shtëpisë së tij. Mos ja keni frikën pra, sepse nuk ka gjë të mbuluar që të mos zbulohet dhe asgjë të fshehur që nuk do të njihet. Atë që ju them në errësirë, e thoni në dritë. Dhe atë që dëgjoni të thonë në vesh, predikojeni mbi çatitë. Dhe mos keni frikë nga ata që vrasin trupin, por nuk mund të vrasin shpirtin. Por keni frikë më tepër nga ai që mund t'ju ahumbë dhe shpirtin edhe trupin në ferr. A nuk shiten vallë dy arabela për një asper? Dhe megjithatë, asnjë prej tyre nuk bie për tokë pa dashje në atit tuaj. Por të ju edhe të gjitha fijet e flokëve të kokës janë të numëruara. Mos keni frikë, pra. Ju vlenin më tepër se shumë arabela. Prandaj kushdo që do të më rrëfej përpara njerëzve, edhe unë do t'a rrëfej përpara atit tim në qej. Por kushdo që do të më mohoj përpara njerëzve, edhe unë do t'a mohoj përpara atit tim që është në qej. Mos mendoni se erdha të sjell paqen mbi tokë. Nuk erdha të sjell paqen, por shpatën. Sepse erdha ta ndaj njeriu nga ati i tij, dhe bie nga nëna e saj dhe nuse nga vjerra e saj. Dhe armiqtë e njeriu do të jenë ata të shtëpisë së tij. Ai që do të atin ose nënën më shumë se mua, nuk është i denjë për mua. Dhe ai që do birin ose bien më shumë se mua, nuk është i denjë për mua. Dhe ai që nuk e merr kryshin e vet dhe nuk vjen pas meje, nuk është i denjë për mua. Kush do të gjejë jetën e vet, do ta humbas. Por kush do të humbas jetën e vet për shkakun tim, do ta gjejë përsëri. Ai që ju pranon, më pranon mua. Dhe ai që më pranon mua, pranon atë që më ka dërguar. Ai që pranon një profet në emër të një profeti, do të marrë shpërblimin e një profeti. Dhe ai që pranon të drejtën në emër të të drejtit, do të marrë shpërblimin e një të drejti. Dhe kushdo që jep për të pirë qoftë edhe vetëm një gotë ujë të ftohtë ndonjëri prej këtyre të vegjëlve, në emër të një dishepulli, në të vërtetë ju them se nuk do të humbas pak shpërblimin e tij.